Gjykata e Posaçme rrëzoi kërkesën e avokatëve të Fredi Belerit për përjashtimin e dy gjyqtarëve nga trupa gjykuese që do të vendosin për fatin e tij. I zgjedhuri i Himarës kishte kërkuar që të përjashtoheshin Erion Çela dhe Irena Gjoka me pretendimin se janë treguar të njëanshëm ndaj tij. Sipas vet Belerit, që ka qenë prezant në sallën e gjyqit, qëllimi në vetvete i organeve ligjzbatuese është dënimi i tij. Çështja është montuar keq. Prokuroria Vlorës është vënë në shërbim të policisë dhe janë manipuluar provat. Kam kërkuar informacione për personat që kanë falsifikuar provat. Këto informacione janë të nevojshme për një mbrojtje normale. Më kanë futur në burg me një dëshmi penaliteti të falsifikuar. Vijon manipulimi nga prokuroria. Nuk dihet për çfarë arsyesh. Ndihemi ofenduar dhe i diskriminuar. Kërkojnë me do e mos të më dënojnë. Në seancën e kësaj të premteje, u paraqitën 5 dëshmitarë që janë thirrur pikërisht nga mbrojtja. Mes tyre ishte edhe një gazetar lokal që intervistoi Avdyl Ramën, vëllain e bashkëpunëtorit të drejtësisë Arsen Rama, ndërsa katër të tjerët ishin banorë të Himarës. Menjëherë pas seancës, avokati mbrojtës i Fredi Belerit tha se prokuroria ka sjell një tjetër person për të dëshmuar e jo të infiltruarin Arsen Rama, që provon akuzën e korrupsionit me shitblerjen e votave. Sot në seancë ne mundësuam po ta shikoni, kjo është fotoa që prokuroria pretendon që ka qenë Arseni në këtë foto, po ma Bogdani, që pranoj që ka qenë në këtë foto me orë, me datën e gjitha, me datën 10, në orën 8:20. Kjo është, këto janë, si këto prova, ka plot prokuroria, ne këto po kontestojmë. E gjeti BKH-ja këtë në fazën e rikëqyrjes që bëri, se edhe Vlora nuk e tha që ishte ai person. Prandaj edhe ne e gjetëm personin, kush ishte, e sollëm si dëshmitar, themi fazën e dëshmitarëve. Avokati po ashtu pretendoi se prokuroria i ka zbërthyer telefonin kryebashkiakut të zgjedhur, që sipas mbrojtjes është në shkelje të ligjit pasi vet Fredi Beleri nuk ka dhënë konsensusin për diçka të tillë. Procesi gjyqësor ndaj Belerit ka rritur tensionet mes Tiranës dhe Athinës.